Teksa përfundove veprën këtu pas teje, ti zgjodhe që ta realizosh në fakt në kohë reale, këtu në pranit të gjithë të ftuarve. Pse kjo zgjedhje e jotja? Kam qef të treguaj dhe njerëzve një farë spontaniteti. Në fund kuptohet më mirë sa herë për personin se sa me mendime të kaluara, të shkruetura, të bëra. Kështu që desha dhe të shfaqja një Krist multidimensional, që është dhe piktor, edhe vizaton, por që bënde instalacione, bënde instalacione, bënde performanse artistike, që i bashkova që të gjitha elementet edhe bëra këta projekte. Ndërkohë vjen në Shqipëri për herë të parë si piktor, pikërisht këtu në galerinë Gur-Gur në Petrel. Si ndihesh? Ndihem krenar që kam bërë këtë gjë në Shqipëri, afër Tiranës. Besoj që Petrela është një vend që ka goxha histori. Më pëlqen setimi shumë, që shkon me natyrën, qetësia, audio pasaj, shkon shumë bashkë. Ekspozita me emrin Overlords, pse kjo zgjedhje dhe cili ka qenë në përgjithësi koncepti, realizimi të gjithë këtyre veprave? Koncepti ka qenë shumë thjesht. Overlords është një term në gjuhën angleze. Janë entitete mbikëqyrëse që nga dalë, po në mënyrë shumë fuqishme, ndryshojnë fabrikën sociale. Edhe duke ndryshu fabrikën sociale, ndryshon dhe njëri ju. Dhe figurohet, deformohet mëndje, deformohet trupi. Edhe këtë shikojnë këtu. A ke një pjesë të preferuar? Pjesë të preferuar po bëhet kjo. Gjithashtu shohim edhe disa portrete. Mund t'jenë quna gosat YouTube-it, influencer e tjera, që kanë goxha impakt të jeta ime. Në më thënë ishte një siloj një fartesi dhe për mua, kush personazh më influencon mua? Jam unë me vërtet ai Kristi që jam, që mendoj që jam, ose kam gjithë to influenca nga jashtë? Kam Kim Kardashian për shembull, një shembull koti. Edhe kam gjitha personazhe që janë shumë të fortë, edhe që influencojnë shumë njerëz. Shohim që dominon ngjyra e zezë, po. Veçanti përveç se këtu që ndërtuar dhe me roz. Çfarë të dashur të sjellësh? Ngjyra e zezë dhe bardha e një lloj perfeksioni. Pa një lloj perfeksioni pa jetë. Do të thënë, është në idenë time që kam krijuar një utopi, por dhe një distopi në të njëjtën kohë. Ka perfeksion, është bio, duket organike. Por në të njëjtën kohë edhe të ftof. Të jep një ndjenjë shumë mekanike, una. Duket dhe këtu. Shkjo loja, domethënë, mes të dyave që desha ta transmetoja te njerëzit. Prandaj bardhëzi. Kush ka qenë personi që të ka përkrahur më tepër për të realizuar këtë gjë? Personi që më ka përkrahur më tepër, të them të drejtën, kanë qenë shumë persona. Ka qenë kuratori Stefano, shumë, që i tha shumë drejtim koncepti tim. Ka qenë Berti, naturalisht që më ka formuar artistikisht, teknikisht më tepër, edhe në konceptet e Berti. Ka qenë e dashura ime që studion Londër në shkollë arti, që edhe ajo ka pas shumë input në këtë gjë, më ka ndihmuar, edhe më ka motivuar. Edhe në fund fundit Dara Beli që e bën punën e vet në mënyrë të përkryer. Ajola që e solli këtë vizion këtu, edhe Ajola më ka ndihmuar shumë, edhe me konceptin, me organizimin, kështu që thank you Arabeli.